Automjeti luksos me të cilën u kapën dy shtetasit rusë dhe një Ukrainas në uzinën e armëve në Gramsh, është parkët e të mërkur i parkuar për balë prokurorisë posaçme antikorupcion. Burime të bëjnë me dije se ka qenë avokati i shtetasve të huaj, a i cili la të parkuar automjetin për balë SPAC, nërse është hequr edhe masa e sekuestros. Parkimi makinës luksoze në SPAC ngre dyshimet se avokati mund të jetë duke u marrë në pyetje nga prokurorët, teksa hetimi lidhur me këtë çështje vijon prej muajsh. Mikael Zori, 23 vjeç, Svetlana Timofojeva, 33 vjeç dhe 25 vjeçari Ukrainas, Fedis Alpatov, ndodhen ende në qelindër sa mbitorën dhënë akuzat godita për shkak të detyrës, dhënia informatave sekrete dhe sigurimi informatave kryer në bashkëpunim. Ata u arrestuan në muajin gusht pasi u kapën në flagrancë në uzinën e armëve në Gramsh duke fotografuar ambientet e jashtme dhe sulmuar me një sprej kimik në sy dy ushtarë që atë natë ishin në shërbim. Në dëshminë e tyre pas arrestimit shtetasit rus dhe Ukrainas, u shprehen se janë bloger dhe fotografonin kryesisht territore ushtarake që janë të braktisura dhe nuk përdoreshin më nga shteti. Por prokuroria ka dyshime se ata i përkasin një rrjeti spionazhi, ndaj kërkoi arrest me burg për ta, ndërsa hetimet vijojnë. Në uzinën mekanike të armëve në Gramsh nuk prodhojnë armë që prej vitit 1993 deri në vitin 2004 janë bërë vetëm montime dhe rregullime armësh.